Me librin Kambana e dashurisë, Kristo Çipa. Ja po lexoj nja tre poezi. Kapedan Javash. Unë në zjarr rashë. Ti erdhe më fike. Kapedan Javash moj gjirokastrite. Nga vdekja më ngjalle. E gjallë m'u ngjite. Vashë kapedane moj gjirokastrite. Erdha dhe të pashë, më qeshje gostite, Kapedan Javash moj gjirokastrite. Më the kemi halle, halle djalërie, Vashë kapedane moj gjirokastrite. Në gjoks të rashë, ti dallgët m'i prite, Kapedan Javash moj gjirokastrite. Afrim. Unë lind kur ti perëndon dhe perëndoj kur ti lind. Nata kurrë s'na bashkon, dita vetëm njërin bind. Por dhe në trazim të asaj bote, unë do ngelem dashuria jote. Ku t'i shpie sytë e mi? Me fustanin dekolte, gjysmën e gjoksit zbuluar, pa mend e pa gojë më le, thua bota është verbuar. Pastaj përmbi atë gji, lëshon kryqin e floririt, ku t'i shpie sytë e mi, të shoh kryqin apo gjirin. Kot mendohesh për mëkatin se me faljen rrinë bashkë, bëje moj lanet inatin urtësi Zoti të dhashtë, se vetë kryqi do kërkonte të zbriste për midis gjirit, po ti me hile punove ia le të shkurtër zinxhirin. Unë duart i kam të gjata dhe pak më tepër lakminë. Sonte në të thyer nata i bashkojmë duart me gjinë. Kristo Çipa.